Mund të pyesim si është situata në qytetin tuaj? A ka luftime? Okay, mirë, ndoshta duhet t'ja bëjmë në anglisht. Can I ask you how is the situation in your city? Oh, okay. So the situation in my city is rather safe because I'm in Lviv and it is the western part of Ukraine, but the situation in the central city of Ukraine, Kyiv, the capital city, it's rather bad because a lot of tanks, a lot of rockets, and a lot of deaths. And when we speak about the situation in the east and the situation near the sea, so the same situation, rather bad. So okay. More. Just a second to make the translation. So, pra deklaron zonja Bilyashevich se është një situatë e tensionuar, ka një numër të lartë të pranisë ushtarakëve rus, por gjithashtu ka dhe numër të lartë me tanke, por edhe me ushtar rus, ndërkohë që qyteti ende nuk ka rënë në duart e ushtrisë ruse, por luftimet vijojnë dhe rezistenca vijon. Please, you can continue. Okay, so these days we have more than 1 million, refugees who have fled Ukraine for another countries, and we have more than 100 civil deaths, and more than 17 kids are killed. So it's statistics according to the 28th of sorry, I don't remember what month is it, of February, So because in Ukraine we don't know what time is it, what day is it, we just know that it's the 5th day of the world. So that's the reason. So let me translate, just a second. Pra, deklaron zonja Lyudmila se janë të paktën mbi 1 milion ukrainës të cilët janë larguar nga banesat e tyre, sidomos drejt shteteve fqinje, janë larguar për të shpëtuar bombardimeve të Rusisë, ndërkohë janë mbi 100 viktima nga civilët, por edhe një shifër mjaft e tmerrshme vjen edhe nga viktimat nga fëmijët, ku janë mbi 17 fëmijë të cilët kanë humbur jetën nga këto bombardime. Yes, you can continue. Yeah, so we call on the world to stop Putin in order not to kill our kids. We don't want to be refugees. We just want to live in our country and just to speak our language. That's okay. Ata nuk duan që t'jenë refugjat, thonë, duan thjesht të rinë në vendin e tyre dhe që t'i jepet fund luftës, të cilën e ka nisur tashmë edhe Putinin, duke mbrojtur kështu edhe fëmijët dhe të shmangen viktimat në radhët e tyre. I bën thirrje botës që ta ndaloj Putinin nga ky agresion I tmerrshëm. I have another question for you. Yeah. There are fightings today? Yes, of course. So Lviv so the western part of Ukraine, thanks God, so they do not attack us. But we shelter all the people from the central part, from eastern part, and from northern part of Ukraine. So people invest, we are safe. But we have territorial defenders. For example, my husband is in a territory defender. And now even women can shoot, and we have guns in order to protect our homes because we are afraid of our lives. Okay, deklaron zonja Lyudmila se në perëndim të Ukrainës nuk është se ka shumë luftime, pasi është dhe afër vendeve që janë pjesë e NATO-s, por ka një trup përbërë me civilë të cilët po mbrojnë qytetin, edhe vetë bashkëshorti I saj po lufton, por gjithashtu deklaron zonja Lyudmila se ka edhe shumë gra të cilat kanë marrë armatime dhe po mbrojnë qytetin, kanë dalë në rrugë dhe duke luftuar edhe ato vetë me forcat ruse. Yes, you can continue, please. Yeah, so that's why the western part, now I'm safe. I don't want to go to Poland and to be a refugee because I want to live in my house, and I don't want anybody to tell me where I can or I must live. So that's the reason I stay home and I try to help the people who doesn't have where to go, where to live. So we support the families, so from Kyiv, from Kharkiv, so where the battles are right now. Ne nuk duam të jemi refugjante, për këtë kemi zgjedhur të rrim në vendin ton, duke mos pranuar të shkojmë në Poloni apo diku tjetër,
dhe të mundemi të ndihmojmë edhe ata të cilët e kanë të pamundur që të lëvizin nga vendi i tyre dhe që të japim atë ndihmë të nevojshme që kemi nevojë pra të gjithë në këtë situatë, qoftë edhe në qytetet atje ku po zhvillohet lufta në Kharkiv, por edhe në Kiev. Dua të pyes pak zonjën Lyudmila tani në lidhje me pritshmëritë që ata kanë nga negociatat. What are your expectations about the negotiations that have started in Belarus? Oh, I don't depend on this negotiation. I think that we need to fight till the end because I don't think that we can negotiate with the person who kills every day a lot of people. I don't think that this negotiation will have some positive effect for us, for Ukrainians. Okay, so Putin, he threatens all the Europe with weapons, with guns. Yeah, so I don't think that this is the person that we can communicate or negotiate with. Nuk kanë besim tek negociantat, aq më tepër tek këto bisedime që kanë nisur ditën e sotme, sepse nuk kanë besim që një president si Putin vret popullin, vret civil dhe të mund të arrihet në një zgjidhje paqësore mes të dy palëve, thot Lyudmila, të paktën nga ky takim i parë. Dhe ne, thëtë zonja Lyudmila, është shumë interesante të tregon një herë atë shpirtin luftarak që ka populli Ukrainës, ne do të luftojmë deri në fund, thot, derisa të fitojmë. I have another question for you. What are your needs that you have, especially for the west of Europe, but also for other countries? Sorry, can you ask me one more time? What are your needs that you have and what are your requests towards the West and especially the NATO countries? Okay, we ask NATO just to shelter the sky in order to help us somehow to protect, to defend our country, because you know that Ukraine is in the center of Europe, and in the 21st century it can't happen that the world starts that one person just decided to attack another country. It's not okay, it's insanity. Është e nevojshme të kenë një ndihmë nga Europa. Ukraina ndodhet në qendër të Europës, thot ajo, dhe normalisht Perëndimi dhe NATO duhet t'i ndihmojnë paktën duke mbrojtur territorin e tyre qoftë ushtarakisht edhe nga ajri. Por kryesorja është mbyllet hapësira ajrore sepse shumë bombardime që po i vën Ukrainës janë bombardime të cilat Rusia i bën nëpërmjet ajrit dhe duke qenë që është edhe në qendër të Europës, ky është dhe problemi kryesor. Por kërkojnë ndoshta dhe armatime nga NATO, por jo ushtri. Ky është një lajm i mirë i cili mund të ruajë deri në një farë mënyrë atë balancë dhe ta mbajë deri diku dhe të qetë edhe Rusin, pasi përfshirja ndaj angazhimit NATO-s mund të krijonte edhe tensione të tjera në Ukrainë, por edhe për të përfshirë më shumë pjesë të tjera të botës. Madam Lyudmila, I have a final question for you. And what about, let's say, the future? Do you think that this war will continue, or do you think that it will not last? I think that we Ukrainians, if European people and other people around the world can help us, I think that this war we can stop together and we can show the whole world that it can happen right now, the world, because we have a lot more problems, ecological problems and something like this, but not wars right now. So I think that the war will stop as soon as it can, because we are threatened. So we are terrified and we are scared at all the things that are right now in my country. So that's the reason. Arbri ndërkohë e pyet se si e shikon të ardhmen e gjithë kësaj situate, do të vijë lufta apo do të arrihet le të themi çlirimi nga e gjithë ajo se çfarë po ndodh. Nëse do të arrijë i fundi luftës sot, ajo do ta bënim gjithë bashkë, edhe me ndihmën e Europës, sepse pasojat që do të le pas do të jenë shumë të forta dhe aq më tepër përmendet edhe faktin që mund të jenë edhe natyrore dhe ekologjike, gjithçka që mund të vijë si pasojë e këtyre luftimeve, thotë ndër të tjera Lyudmila. Patjetër, ajo thekson që bota ka probleme më të mëdha se sa thjesht një konflikt mes dy shteteve, ka probleme të mëdha sidomos edhe me ngrënë globale, dhe kjo ndoshta e bën më akute që të përfundojë gjithë kjo luftë dhe bota të përqendrohet tek ato që janë dhe sfidat më të rëndësishme dhe jo interesat e një shteti siç është Rusia, e cila në mënyrë krejt të papritur po agreson prej ditësh Ukrainën. Mirë,
Unë besoj që erdhëm në fund të bisedës me zonjën Lyudmila, e cila është nëpërmjet Skype-it nga qyteti i Lvivit në Ukrainë. Do ta pyes pak edhe nëse ka ndonjë gjë të fundit t'i adresohet, pasi edhe Shqipëria është pjesë e Këshillit të Sigurimit për 2 vite, antare jo e përhershme, dhe ndoshta është me mjaft interes që dhe fjala e Ukrainës të përçohet nëpërmjet edhe Shqipërisë. Madam, do you have a final comment for us or request? We are at the end of our interview. Okay, if you want and if you can help us, please do it, because I don't think that we just fight for Ukrainian and for Ukrainian people. We fight for the whole Europe, because Putin is an aggressive person and he can attack any country he can. So that's the reason. So we just call on the world to stop him, just to help us. I bë thirrje ndërkohë të gjithëve që të ndihmojnë Ukrainën t'i japi fund kësaj lufte, sepse sipas saj Putin është një kriminal dhe agresor që vret njerëz, dhe këtë thirrje bën si për Shqipërinë, por edhe po ashtu edhe për vendet e tjera të Europës që të jenë bashkë. Ndërkohë thekson edhe një herë që kjo është një luftë që Ukraina po e bën dhe po ndihmon edhe vetë Europën, pra po i kalon ato përmasat e Ukrainës, dhe është një luftë e cila po ndikon dhe do ndikojë edhe në gjithë Europën. Mirë, ne erdhëm në fund të bisedës tonë me zonjën Lyudmila në Lviv të Ukrainës. Madam, thank you for your time and for being part of our studio live program. Thank you. Okay, goodbye. Stay safe.